Kemi tani lajme të reja në lidhje me vrasjen e biznesmenit Adrian Nikulaj në Lezhë. Portugezi akuzuar për krimin do të vijoj të qëndroj në burg si pas vendimit të gjykatës. Kolegu Martin Marku na përcjell tani më tepër rrotësi në lidhje me zhvillimet sot në gjykatë. Martin, të përshëndes, çfarë ndodhi dhe më pas çfarë deklarata është ka pasur nga ana e avokatit të akuzuarit? Vetëm të përshëndes, në fakt sapo ka përfunduar seanca gjyqësore ndaj të pandehurit, pikërisht portugezit Ruben Saraiva, i cili akuzohet pra për vrasjen e biznesmenit të njohur Adrian Nikulaj në prit të vitit 2023. Në fakt seanca sot është vendosur në masën arrest në burg, pikërisht pra ndaj të akuzuarit Ruben Saraiva si autor i dyshuar për vrasjen e biznesmenit, por në fakt, në përfundim të kësaj seance, avokati i tij Kujtim Cakrani ka pohuar faktin se prokuria e Lezhës së bashku me policinë nuk kanë prova të mjaftueshme që e implikoi pikërisht Ruben Saraiven si autor të dyshuar të kësaj vrasje. Sigurisht, avokati nëpërmjet një deklarate në fund të kësaj seance ka pohuar faktin se prokuria ka vetëm një dëshmi të një gruaje pikërisht që është marrë nën vunën psikologjike, duhet thënë, pra nën presionin psikologjik dhe normalisht pa prezencën e një avokati. Çka të thotë se sipas avokatit të pandehurit pikërisht Ruben Saraiva, pra kjo prokuri dhe gjykata Lezhës, në fakt policia Lezhës pjesë, nuk kanë provat mjaftueshme të cilat sipas avokatit janë më shumë dyshime se sa prova. Kjo e bën që kjo çështje të kaloj tashmë pas 5 ditësh në gjykatën e apelit, ku do të njihet pra sigurisht Ruben Saraiva me masën tjetër, ku avokati në fakt gjatë ditës së sotme ka kërkuar që të ketë një masë më lehtësuese ndaj klientit të tij, gjë e cila nuk është pranuar nga gjyqtari Ilir Përdeda dhe normalisht u la sërish në masën arrest në burg. Ndërkaq që ka pasur her pasere vështirësi për të marrë në pyetje shtetasin portugez Saraiva, si po i vijon hetimet policia për këtë rast, ndërsa kemi dhe këto pretendimet avokatit që thot se për të akuzuar klientin e ti ka vetëm një dëshmi që është marrë në kushtet dyshimta. Sigurisht policia pra dhe prokuria kanë cilë të gjitha provat si pas tyre në gjykatë dhe tashmë duket se pra avokati kundërshton këto prova, duke qenë se ai është njohur tashmë me të gjithë fashikullin e dosjes hetimore, por sipas tij nuk ka prova të mjaftueshme, ka thjesht dyshime, më shumë ka dyshime se sa prova që implikojnë klientin e tij në këtë ngjarje ndodhur në prit të vitit 2023. Megjithatë, do t'i drejtohen gjykatës së apelit për të njohur me një tjetër mas, por gjykata e Lezhës sot dha vendimin përfundimtar, duhet thënë, arrest në burg për Ruben Saraiven si i autori i dyshuar pra për vrasjen e biznesmenit, por që është kundërshtuar fort një avokati i tij Kujtim Cakrani, i cili, siç e thash edhe më sipër, pra nuk ka prova prokuria Lezhës dhe policia që e implikojnë klientin e tij në këtë vrasje. Ka thjesht dyshime, por ka thjesht vetëm një pra dëshmi të një gruaje që siç e thash edhe më sipër është marrë në pyetje nën presionin psikologjik, por edhe pa pranin e një avokati. Gjithsesi, avokati tha se janë gjetur edhe dy motora që janë përdorur sipas tij në këtë atentat që nuk korrespondojnë pra pikërisht me atë se çfarë ka paraqitur prokuria dhe policia e Lezhës. Megjithatë, mbetet për të parë se si do të shkojë seanca në gjykatën e apelit që do të jetë pas 5 ditësh. E qartë, Martin, të faleminderit për gjitha holësit në lidhje me këtë rast. Ishte drejt për drejt nga Lezhë, kolegu Martin Marku.